Sot të marrim temën mësimore, tekstet letrare dhe jo letrare. Në fillim shpjegojmë çfarë është teksti, cilët janë pjesët e tij, veçoritë e tekstit dhe llojet e tekstit, teksti letrar dhe jo letrar. Çka është më rëndësishme, nga dallojnë ato me njëri tjetrin. Në fillim shpjegojmë termin tekst. Teksti është njësija bazë aktivitetit tonë gjuhësor që i përgjigjet një qëllimi komunikues. Ai mund të ndërtohet nga një fjalë vetme, a nga disa fjalë, nga një fjali e thjeshtë ose e përbërë, nga disa fjali, paragraf, krerë, a pjesë në varësi të situatës në të cilën përdoret dhe qëllimit që synohet të arrihet. Paragrafi. Paragrafi është njësia bazë informacionit të tekstit. Është njësia më e vogël e tij dhe pjesë një teksti të shkruar nga një kryeradhë në një tjetër, e cila zhvillon një ide. Ideja përqendrohet në një fjali kryesore. Shpreh një mendim pak a shumë të plotë të pavarur, të cilët paragrafet i kemi të llojeve të ndryshme. Ne i klasifikojmë paragraf numërimi, rënditen, shkaqet, pasoja, të dhëna, dukuri dhe ngjarje. Paragraf rënditje, elementët paraqitur në rënditje kohore. Paragraf krahasim kontrasti, tregon gjashmërit ose dallimet mes subjekteve. Paragraf për shtrirje të një koncepti, fraza qendrore i jep atë që shpjegohet më në detaj. Paragraf për zgjidhjen e një problemi, skema pyetje e përgjigje. Paragraf shkak efekt, vendos një lidhje mes një ngjarje dhe shkaku të saj. Teksti. Cili është qëllimi i tekstit? Tekstet kanë qëllime të informojnë dhe të udhëzojnë, por nga ana tjetër, teksti është njësi komunikimi. Sipas funksionit, ne i ndajmë tekste me funksione praktik, tekste jo letrare, që janë tekste rrëfyese, përshkruese, paraqitëse, argumentuese dhe udhësuese, dhe tekste me funksione estetik, që janë tekstet letrare. Dhe llojet e tij janë teksti tregimtar, poetik dhe dramatik. Çfarë dim për tekstin? Cili është qëllimi kryesor? Cili është funksioni i tij dhe cilat janë nëndarjet e tjera të tij? Çka është më rëndësishme, ne duhet të dim cilat janë dallimet midis teksteve letrare dhe jo letrare. Për të arritur këtë dallim i teksteve letrare dhe jo letrare, do të shpjegojmë pikërisht veçoritë dhe karakteristikat kryesore të teksteve, me funksion praktik dhe me funksion estetik. Tekstet me funksion praktik, tekstet jo letrare. Llojet janë rrëfyes, përshkrues, paraqitës, argumentues dhe udhëzues. Teksti rrëfyes tregon ngjarje reale me personazhe dhe vende reale. Synimi është të nxit fantazinë e lexuesit dhe llojet e tij janë kronika, shënimi, biografi, intervista. Ndërsa teksti përshkrues përshkruan karakteristikat e njerëzve, kafshëve, sendeve, vendeve, objekteve. Synimi i tij është të përshkruaj cilësitë fizike e psikologjike që lexuesi i percepton mendërisht. Dhe llojet e tij janë guida, traktate teknike, tekste shkencore e tjerë. Në këtë mënyrë janë paraqitur edhe teksti, paraqitës, argumentues dhe udhëzues. Por tekstet me funksione estetike, të cilat janë tekstet letrare. Kemi tekstin tregimtar rrëfyes ose narrativ, që rrëfen për ngjarje ose personazhe reale ose të treguara. Ndërtohet sipas një strukture artistike, dhe synimi i tij është të pasqyrojë jetën nëpërmjet figurave artistike dhe të shkaktojë përjetime dhe emocione të caktuara të lexuesit. Llojet e tij janë miti, legjenda, romani, novela, tregimi e tjerë. Teksti poetik rrëfen për ngjarje ose personazhe nëpërmjet vargjeve dhe organizimeve të ndryshme tingullore. Shpreh ndjenja dhe emocione nëpërmjet gjuhës së fikushme.
Së në unë të ndikoj thellë në mëndje në zemrën e nëndjenjat e lexuesit, duke shfrytzuar mjetet shpresë të gjuhës. Llojet e tij janë poema epike, eposi, ciklet e këngëve, poezia, tekste dramatike, rrëfen ngjarje personazheve veprues dhe lojës aktorëve në skenë. Synimi të pasqyrojë jetën nëpërmjet gjuhës skenike, dialogëve dhe monologëve, dhe të shkaktojë përjetime dhe emocione të caktuara të shikuesi. Llojet e tij janë tragjedi, komedi, drama, farsa. Në këtë tabel kam paraqitur edhe njëherë tjetër karakteristikat e teksteve letrare dhe jo letrare. Do të fokusohemi pikërisht atë që ka është më nësishmja, dalimet midis teksteve letrare dhe jo letrare. Një, dalimi thelbësor nëpërmjet teksteve letrare dhe atyre jo letrare mbetet gjithmonë kundërshtia e fortë nëpërmjet dy elementeve mbizotëruese. Teksti letrar bazohet mbi thrillim, krijimin artistik, ndërsa teksti jo letrar mbi faktin, realitetin. Shkrimtari ose poeti nuk ka qëllime praktike në veprat e tyre. Shprehet mënyra e veçantë të parë të gjërave, duke vlerësuar në shkallën më të lartë formën, pra duke përdorur të gjitha burimet e gjuhës shprese. 3. Lloje të ndryshme të teksteve jo letrare, si titari, kronikën. Në materiale të ndryshme i gjejmë edhe si lloje rrëfyese, edhe si lloje të teksteve informuese, apo si tekste letrare, e në raste të tjera si tekste jo letrare. Kjo varet nga mbizotërimi i elementeve gjuhësorë dhe stili vetjak i autorit. 4. Natyrisht që funksionet nuk qënden asnjëherë me një formë të pastër. Për shembull, në një slogan publicitar, ku mbizotëron funksioni bindës, nxitet leksuesi që të blej produktin. Mund të jetë i pranishëm edhe funksioni informues, funksioni shprehës ose ai letrar, duke përdorur gjuhë të fikushme e kështu me radhë. Kjo ishte tema e radhës për sot.